Gjethja e fundit. Tërgim nga O. Henry. Në një laqet vogël në përëndim të Washington Square-it, rrugët ngëtroheshin dhe priteshin me ca shtigjet vogla, të quajtur rrypina. Këto rrypina formojnë ca si qoshet çuditshme dhe vije të shtrembra. Njëra rrugë ka dy hudhkryqe. Një artist zbuloi një herë një veti shumë të çmuar të kësaj rruge. Të zëmë se vjen një të gërmbledhës me një listë të bojës, letrës dhe kanavacës, por duke kaluar në këtë rrugë, takon vetë vetën dhe kthehet nga ka ardhur duar bosh, pa marrë asnjë cent sipas llogarisë. Njerëzit e artit, tek po kërkonin fshatin e vjetër Greenwich Village, gjetën ca dritare që binin nga veriu e ca pullazet të shekullit të 18, ca papathingo holandese dhe ca shtëpi të rëndonta. Pastaj sollën këtu nga shëtitoria 6, disa bardak të kalajt, një dy mangal dhe e themeluan një koloni. Sui dhe Jonesi e kishin studion e tyre në papathingo një shtëpi e trekaqe me tulla. Jonesi ishte shkurtimi e emrit Joanna. Njëra kishte ardhur nga shteti Maine, kështë tjetra nga Kalifornia. Ato njohën në tavolinën e restorantit të vogël të rrugës numër 8, dhe panë se mendimit e tyre mbi artin, mi salatin e radhiqeve dhe mi mëngët e modës puqeshin plotësisht, dhe kështu u ngrit studio e përbashkët. Kjo bë në maj. Në nëntor, një mysafir i ftohtë i panjohur, që doktorët e quajnë pneumoni, kalon të sande i këtejnë për koloni, duke parekur her njërin, her tjetrin, me gishtat e ti të ngrirë. Ande nga lindja, këshkatrues qapej serbes, godiste kushe disa viktima, kurse këtu, në labirintin e rrugicave të ngushta, kumbin myshku e mbarë të dorën. Mr. Pneumonin së mund të quajmë kurse si një plak gentleman kalorsjak. Gjënë si bukëroshe e hajthme, e bardhë si puhiza e Kalifornisë, me zi mund t'i bënd të balë grushti të skuqër të plaku të rolak e gulques. Kjo e goditi, e vuri po është Jonesin, e tani ajo derë që e në shtratin për hekurit të lyër, edhe vështron të nga gjamet e dritare së vogël holandese, murin qarë të shtëpjes fqinje me tulla. Një mëngjes mjeku me vetulla të dëndura, të ashpra, të thinjura, e thiri i merekosur siun në koridor. Për të kemi një shpresë shumë të vogël, për shpriti duke shkundur termometrin. E ajo vete ka ndorë në dasht të jetoj. Tër farmakopeja s'është përgjë, kur njerëzit veprojnë në interes të qivurgjiut. Zonjë zësuaj të vogël, i thot koka se s'do shërohet. Mos ka në një gjë që së ndahet nga mëndja. Ajo dëshiron të piktoroj gjirin e Napolit. Të piktoroj, gjepura. Mos ka në mendje në një burë, bje fjala. Në një burë, pyti sjuj me zëtë holë si tingullin një fizarmonike. Mos valë në një burë vlen të... Jo, doktor, ajo nuk mendon asgjë të këtijel. Atjere ka nga dopsia, thët mjeku. Do të bëjë çmos me sa ka në dorë shkenca për të shpëtuar. Po që se pacientë e ime zëjë numëron karocët e varimit, do të zbrejës 50% fuqia shëruese e ilaçeve. Në qovë se do të bëni që jo të pyës makar një herë se si do tjetë moda e mëngve këtë dimër, ju siguroj se do të shtohen shpresat për shpëtimin e saj. Pas i shkoj mjeku, Sjui hyri me vrap në atelje dhe o dertë në lotë e bëri qullë për cetën prej letra japoneze. Pastaj hyri duke u kapardisur në dhomën e Jonesit, me kartonin e vizatimit nërduar e duke fërshëlluar me të madhe. Jonesi po rrinte të shtrirë me ftyrën nga dritarja, e me zi të zinë të syri, të mbledhur ashtu kruspull në batanijet. Sjui u shoj së fërshëlluari, se kujtoj që Jonesi po flinte. E vuri kartonin në vëndin më të volitshëm, edhe nisi një vizatim me tush, si pas një tregimi në një revistë ilustruar. Piktorët e rinj e qajnë udhën e artit me ilustrimet e tregimeve që bëdohen në për revista, me cilat shkrimtarët e rinj shënjojnë
rrugën e letërsisë. Siu i nërsa po bënd të skicën figurës e herojt, një kovboj nga Idahoja, me pantalona elegante me monokel, dëgjoj një përshpëritje të dopet, që u përsërit disa herë. Ju afrua shtratit, Gjënsi kishte zgurdulluar sytë. Po vështronte nga dritarja dhe po numëronte, numëronte së prapthi. 12, përsëriti ajo, e pas pak. 11, pastaj, 10, 9, 8, 7, po thuj se për një frym. Siu i hodhi sytë në dritare, që kishte atje për të numëruar? Atje ishte vetëm një obor i shkret i zymt, edhe muri që orri një shtëpje me tulla 20 hapa mëtej. Një dreth shumë e vjetër, gdhenj-gdhenj dhe e kalbur në rënj, për dritë i duku ka cavirur gjerë në mes të murit me tulla. Fryma e ftohët e vjeshtës, i shkull të gjethet e shërmashekut, edhe skeletet e degët dhe kapeshin pas tullave të prishura. Qka atje për një shpirt? E pyti Siui. 6, u përgjigj Gjënsi me një fill zëri që mezi u dëgjua. Tani do të bien më shpejt. 3 ditë më parë ishen thuajse 100. Të pëlqiste koka ti numëroje. Kurse tani është më lehtë. Ja ku flutoi edhe një tjetër. Kanë mbetur vetëm 5. 5? Çfarë dashur? Thuaj Siui tënd. Gjithë, të drethkës. Kur të bjerë gjetja e fundit, do të shuhem edhe unë. Kam 3 ditë që e di, s'ta ka thënë mjeku? Jo, po e dëgjoj për herë të parë këtë marrëzi. Ja priti si ju i rëndërënë si me ankime me përbuzje. Që lidhje kanë gjetët e drethkës së vjetër me shorimin tëndë? Dhe sa e deshe ti këtë drethk me vajzë pa bindur, mos u bëj budalaqe? Sot në mëngjes, mjeku më tha bile se do të marrësh vetën shpejt. E di çfarë tha ai pik për pik? Tha se shpresat për shërimin tënd janë shumë të mëdha. A nuk përvon të hash ca lëng mishi dhe ta lësh siun të mbaroj vizatimin, që të mund të blej ca verë për çupin e smur dhe ca kotolet për vete? S'ke pse të blesh verë, i tha Gjënsi duke ia qepur syt dritares. Shkoi vajtja edhe një tjetër. Jo. Nuk dua së lëngë mishi. Kanë mbetur vetëm 4 gjethe. Dua ta shoh kur të bjerë gjethja e fundit. Atëherë do të shuhem edhe unë. Gjenë si më shpirt, i thas ju i duku përkullur mita. Me e fjallën së do të mbyllësh sytë dhe së do të vështrosh në dritare. Gjerë sa të mbaroj punën. Duhet i dorëzoj nesër këto visatime. Me duhet drita, për ndryshe do t'i kisha ullur perdet. As mund të vizatosh në ndomën tjetër? Pyti ftohtë Gjënsi. Kam qef të ri me ty, tha Siui. Leqës duhet do të lejo të shikosh këto gjethet krisura. Nuk më thua kur do marrosh, tha duke mbyllur sytë Gjënsi, e zbet dhe e ngrirë, si një statuje përmbysur. Se duhet ta shoh të mirë gjethen e fundit. U lodha së prituri. Duhet të shlirohem nga gjithçka që më mbanë. Më vjen të fluturoj sa vete poshtë e më poshtë, si që fluturojnë të gjethët shkreta të lodhura. Përpiqet flesh, i tha Siui. Duhet të thërres Bermanin, se më duhet si pozues për minatorin plak heremit. Po shkoj një minutë, shiko se mos lëvizë është gjësat kthehem. Bermani plak ishte një piktor që banonte në katin e poshtëm, në studion e tyre. I kishte kapërcyer të 60-tat, dhe mjekra ti e gjatë që me dredhur, si e Mozes o e Michelangelos, kishte zbritur tek ai nga koka e satirit mbi trupin e njomit. Berman ishte një artist i dështuar, e kishte gjithnjë në mend për ta bërë kryeveprën e tij, por akoma se kishte filluar. Po bëheshin kaq vjet që s'kishte vizatuar asgjë tjetër, vetëm tabela dyqanesh, reklame, e gjërat të tjera si këto për bukën e gojës. E ndjerte në 10 vjeçë, duke pozuar për piktorit e rinj të varfër, që s'kishin të paguanin pozues profesionist. Ishte shtën pas të pirit, po prapë se hiqte nga goja kur e veprën e tij të ardhshme.
pale që ishte dhe një plakush gjuspec që srinte pa u dalur me çdo sentimentalizëm dhe ishte veten si një qeneroje, i ngarkuar posaçërisht për të ruajtur dy piktoret e reja në studion e sipërme. Si u e gjeti Bermanin që ku dormon të rakidullinje në kthinën e ti të kredhur në gjusëm e rësirë të katit poshtëm. Në një qoshe të dhomës ishte një pëlhure zbrazër në një kavalet, e cila kishte 25 vjetë që po priste të merte vijat e para të kryeveprës. Ajo i tregoj plakut për tekat e gjensit dhe për frikën që kishte në mos gjensi e hajthme dhe brisht si një gjethe, fluturon të largë në qoftë se këpute i lidhja sa e dopët me botën. Berman i plak që i lotonin sytë e kuqë, gërthiti u tal me këto trile budalenç. Çfarë? Thiri ai. A ka në botë njerëz të marrë që duan të vdesin vetëm e vetëm sepse bien gjethet e një palo dredhke? Një gjë të tillë s'ma kish dëgjuar vesh i kurr. Jo, nuk dua të pozoj për heremitin tuaj karabush. Si e la tua mbush kokën me gjepura të tilla? Eh, kjo është krejt vogluse, kjo Miss Jones. Është shumë e sëmur dhe e dopët, thas juj, e nga e thët i vinë në kokë trile të çuditshme. Ska gjë, Mr. Berman, në mëzda që mos pozoni për mua, por ju jeni një plak i nivëritshëm, plak lavazan e gojprishur. A gjgru e margullush me qenki, thiri Bermani. Kusht ta se unë nuk do të pozoj, shkojmë, po vi me ju. Kam gjysëmore që mu tha gojës të tani se jam gati të pozoj. O Zot, këtu skapsit së murit një vajzë ka që mirë sa Miss Jensi. Ndo një dit, do t'a pikturoj kreve për në time, e në të gjithë do ikim që këtu, pa tjetër. Kur ata hynë në dhomë, Jensi po tremiste. Si u juli perdet, gjerët e pezulli diritares, edhe e bëri me shenjë që t'hynë në dhomën tjetër. Ju qasën dritares edhe vështruan me frikë dredhkën e vjetër. Pasta ju panë sy më sy pa thënë asnjë fjalë. Bermani, me këmishë të vjetër blu, ullë si një minator heremit me një çajnik të matë përmbysur në vëndë shkëmbit. Kur si ju ju zjua të nesër më në mëngjes pasi kishë marrë një sy gjumë, e pa Johnson që s'pëja hiqë të sy të qakëritur perdës gjelë për të ullër. Ngri perdën se duat shikoj, e urdhëroi Jensen me një përshpërim. Siu ju bindë si me pahirë. Ja, pas shiu të roke dhe erës e marë, që s'kish pushuar të natën e natës, si për murit me tula, duke i vetëm një gjethë dredhke. Gjethja e fundit e kësa i bime ka cavarse. Kërcelin i kisha akoma jeshilë, e me gjithse anët e saj dhëm ishin zverdur, prishur, fishkur, ajo varej në dek trimërisht, njëset këmë mi dhe. Kjo është gjetja e fundit, thë Gjëmësi. Kujtova se do kishërën pa tjetër gjernatës, e do kjoja si fryn të era si e marë. Kjo gjetë do të bjerë sot, e atëherë do të vdes. Mos folë kështu e dashur, i thasjuj duke varur kokën e lodhur mbi astek. Mendo të pakten për mua në çdo të mendosh për veten tënde. Si do më vej filli mua? Por Gjensi nuk u përgjigj fare. Fantazia e sëmur sa vinte po e pushtonte më fort, ndërsa po shkëputeshin njëra pas tjetrës të gjitha myjet që lidhnin me jetën dhe me njerëzit. Shkoj dita, po edhe ndaj natë herë ato pan se gjethja vetmuar akoma po varej në degën e saj pranë murit. Pastaj, me të erur, zurit frynë të prapë morlani dhe shiu të përplasej pa pushim pas dritareve, duke rjedhur nga pulazi ullët holandes. Me të zbardhur, Gjensi, e pam shieshme, e urdhëroj siuin të ngrin të prapë perden. Gjethi e dredhkës ishte akoma në vënd. Gjensi përrin të shtrier duke fështruar gjethën e fundit. Pas të thiri sjuin që po ngrohte për të lëngë pulën një furnel me gaz. Kam qenë një vajzë e keqe, sju, i tha Gjensi. Ndoshta kjo gjithë e fundet meti në dek, për të me treguar se sa i keqe jam. Zduhet të kërkoj njëri u vdekin. Tani, a mund të m'japësh pak lëngë pule, pas të i ca qumësht, edhe verë për fëqi. Jo, në krye, silmë pasyren,
Pastaj vërmë rreth rrotull sa jastek, si do rindenjër, si duhet të të sho, kur të bësh drekën. Një orë më pas, ajo i tha. Sjuj, në një dit, kam shpresë të pikturoj gjirin e Napolit. Mbas dite e ardhi mjeku. Sjuj, do ligjoja për një punë me të në koridor. Shanset të barabarta, tha mjeku, duke shtrënguar dorën thatime që dridhej të Sjujt. Me ca kujdes e kemi fituar davan. Tani kam për të vizituar edhe të smur të tjerë. Poshtë, njëri e ka emrin Berman. Me duket se është piktor, edhe ai ka marrë pnomoni. Është plak e shumë i dobët, dhe sëmundja e tij është në fazë të rëndë. S'ka asnjë shpresë për të, por sot do ta shpije në spital. Atje do të jetë më rahat. Ditën tjetër, mjeku i tha Sjujt. Ajo tashmë është jashtë rrezikut. Fituat. Tani vetëm ushqim dhe kujdes, si duhet gjë tjetër. Po atë mazdite, Sjuj ju afrua shtratit. Kur gjënë si porrin të shtrirë duke shje për një shalë bëjqjellit hapët, të dalje është përdorimit, edhe përqafoj shoqen bashkë me jastëkon. Do të tregoj diçka moj miu shë bardoshe, i tha. Mr. Bermani vdiq sot në spital nga pneumonia. Sëmundja e tij zgjati vetëm 2 ditë. Mëngjesin e ditës së parë, portieri e gjeti të shkretin plak përdhe në dhomën e tij. I kishte rënë të fikët. Këpucët dhe rrobat i kishte qullë dhe të ftohta akull. Asnjëri se merrte dot me mend se ç'dishi ai që doli atë natë të mërshme. Pastaj gjetën fenerin, akoma të ndezur, shkallën të lëvizur vendit, disa penela të flakura për dhe, dhe paletën me bojë të verdhe të gjelbër. Hidh syt në dritare më e dashur, shiko gjetën e fundit të dredhkës. A nuk çuditesh që ajo as dridhet, as lëviz kur fryner? Ta dish moj zemër, se kjo është kryvepra e Bermanit. Ai e piktoroi atë natë, kur ra gjethja e fundit. Për këtë u kriua evangeli.